Botuese Onufri ka nxjerrë në qarkullim librin tuaj, librin Një jetë në diplomaci. Një libër që i përket gjinisë memuaristikës, në të cilën ju përshkruani dekadat tuaja si diplomat në funksion të shtetit shqiptar. Dy nga kanë qenë shërbimet tuaja më të rëndësishme në diplomaci, është ai si ambasadori i Shqipërisë në Francë në vitet 83-88 dhe 2 dekada më pas si ambasador i Shqipërisë në Kinë. Unë do doja ta nisim bisedën me pjesën e Francës. Dhe edhe nga libri juaj, po edhe që kam lexuar, do dihet që Franca ishte e vetmja drejtare ose i vetmi kanal komunikimi i shtetit atëhershëm shqiptar me botën perëndimore. Përse? Ju faleminderit për ftesën. Vendosa të shkruaj kujtimet e mia, jetën time në diplomaci. Kam shërbyer kryesisht në Europë të Nazi. Pata motivet e mia. Jo vetëm se e kam përmend, desha të leja diçka të shkruar për nipin tim, jetën e gjyshit, por prej disa vitesh pronari i shtëpisë botuese Onufri më është ofruar. Nëse shkruaj një libër, do ta botoj. Edhe kam ndjerë veten pak a shumë të privilegjuar dhe të nxitur dhe prej tij për ta botuar këtë libër. Kam qenë ambasador në Paris dhe me rezidencë në Paris kam uluar Portugalinë, Belgjikën, Hollandën, UNESCO dhe në vitin 87 u vendosën marrëdhënie diplomatike dhe me Spanjën, isha ambasador dhe në Spanjë. Pastaj nazi në Kinë, me rezidencë në Pekin, kam paraqit kredencialet edhe në Mongoli, në Bangladesh dhe në Korenë e Jugut. Gjatë këtyre viteve në diplomaci jam përpjek të jem korrekt, të jem besnik me udhëzimet, politikën e shtetit që më kishte dërguar ambasador. Është qeveria që përcakton politikën, ambasadorët që paraqisin letrat kredenciale, letrat e besueshmërisë, e kanë për detyrë të jenë tepër të saktë, besnik në mesazhet që dërgojnë dhe që marrin. Unë jam përpjek të jem korrekt në kryerjen e detyrës time, qoftë në ambasador dy kohë, qoftë në kohën në sistemin monist, qoftë ambasador në kohën e demokracisë. Ky që thoni ju është rregulli, po ka dhe përjashtime që shkëlqejnë, përjashtime të mëdha, siç është një nga diplomatët më të mëdhenj të gjitha kohërave, Talleyrandi, i cili jo fort ishte, jo fort besnik, me regjimet e ndryshme në të cilat ka shërbyer. Megjithatë, në atë kohë Franca humbi luftën, Talleyrandi në bisedimet që bën e nxorri Francën fitimtare. Ka qenë i madh shumë. E vërtetë. Ka qenë i madh shumë. Në koncertin e Vienës në 1815. Po. Kthehemi tek pyetja e parë. Se duhet të këmbgul aty. Tek rëndësia që kishte për shtetin e drejtuar nga Enver Hoxha Franca. Përse? E para punës është një vazhdimsi në marrëdhënie diplomatike. Me Francën, e para punës, pjesa më madhe e intelektualëve shqiptar dhe në kohët e përparshme, edhe para çlirimit, një pjesë e madhe e intelektualëve shqiptar kishin marrur studimet në Francë. Franca ka qenë qendër e kulturës, qendër e politikës, e normalisht politika prodhohet në Francë. Politikanët më të mirë i ka pas, për mendimin tim, Franca ka pas politikanët më të mirë. Dhe ka qenë qendër e civilizimit e kulturës. Ndoshta kanë qenë disa tradita të marrëdhënieve qysh me kohën kur është kriju shteti shqiptar më vonë, që marrëdhëniet e mbaj shumë të mira me Francën. Që në atë kohë, do me thonë, në vitet e parashlirimit, kurse disa francezë kanë ardhur, kanë botu libra, kanë qenë në komisionin e vendosjes kufive të midis këtyre vendeve që fatkeqësia jonë që u sakatuan kufit e Shqipërisë, por Franca ka qenë gjithmonë. Pastaj
Ngajiherë nuk është thjesht, Enver Hoxha bëri studimet në Francë, por nuk është, për mendimin tim, nuk është ky thjesht motivi që Shqipëria ka pas marrëdhëniet mira me Francën. Ambasador, në kohën kur ju paraqitet letrat kredenciale presidentit atëhershëm Mitterrand, ishte konsoliduar tashmë një përvojë politike e Francës në arenën ndërkombëtare. Ajo që njihet si golizmi, një lloj sovraniteti përballë Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe që përpiqej pavarësisht se ishte në strukturën politike të NATO-s, në strukturën ushtarake të saj kishte dalë në kohën e De Gaullit, pra që nuk i përkiste një bloku. A ka ndikuar ky fakt? Patjetër, unë mendoj se po. Mendoj se po. E para punës Franca ka mbajt një politik, ka ndjek një politik krejt të pavarur në raport me lindjen dhe perëndimin. Me Amerikën kanë qenë aleancat perëndimore dhe aleancën e ka vazhduar në të gjitha kohët. Ju përmendet, ka qenë Franca në strukturat politike të NATO-s, por De Gaulli e patë nxjerr nga strukturat ushtarake të saj. Dhe Sarkozy e rifuti në 2007. Ndoshta më vonë. Po, në 2007. Në kohën kur unë kam qenë ambasador në Francë, Franca nuk ishte në strukturat ushtarake të NATO-s. Ndoshta ky ka qenë dhe motivi që politikanët ose diplomatët e Ministrisë Jashtme të Francës kur bisedonin me mua, gjithmonë insistonin të bëjmë përpjekje të bashkëpunojmë, ju jeni vend i pavarur jashtë bllokeve, edhe ne jemi jashtë bllokeve të bashkojmë zërin në gjitha institucionet ndërkombëtare. Ata dinin që Shqipëria ndishte politikën e saj, por përpjekjet e Francës janë bërë në mënyrë të vazhdueshme që ne të bashkohemi nisur nga fakti që Franca ndjek një politikë krejt të veçantë të pavarur dhe Shqipëria ndishte një politikë jashtë bllokeve ushtarake. Këtë linjë komunikimi ndiqte Enver Hoxha, po ndërkohë vendet e tjera i çonin mesazhe Shqipërisë përmes Francës? Ndoshta në ato periudhë kur ishte fenomeni Gorbaçov, në tepër i mirë pritur patjetër nga perëndimi, mendonin që në Shqipëri do ketë ndryshime. Dhe ndryshime do kishte Europa lindet do ndryshonte. Por me ndryshimin edhe në Bashkimin Sovjetik të asaj kohë, në vend të lindjes, Franca përpiqej që Shqipëria, në qoftë se nuk të bashkohoj zërin me Francën si dy vendet pavarura, të paktën të qëndronte ashtu siç ishte, por të mos kalonte me lindjen. Pra janë bërë përpjekje që të ruhet qëndrimi i Shqipërisë i pandryshuar, ose të bashkohet me perëndimin. Ndoshta një mision tillë ka pas Franca, sepse në të gjitha bisedimet e fundit, në takimin që kam pas, takimin e Lam të Mirës me ministrin e jashtëm francez, motivi kryesor, ambasador. Ministri i jashtëm francez ka të vështirë të presë ambasadorët e vendeve kur largohen. As kur vinë, po kur largohen. Ju prita për t'ju thënë se sa është e interesuar Franca të ketë marrëdhënie të mira me Shqipërinë. Pra Franca ka qenë e interesuar, ndoshta e porositur dhe nga aleanca perëndimore, ndoshta të Francës vetë, por ka qenë shumë e interesuar që marrëdhëniet midis dy vendeve të jenë të mira. Cili ka qenë raporti juaj me trupin diplomatik në Quai d'Orsay, në Élysée, aty ku mblidheshin gjithë diplomatët, gjithë ambasadorët e akredituar në Francë, sepse ka dhe detaje anekdotike, për shembull si ajo që tregon George Bushi, i cili ka qenë për një periudhë të shkurtër ambasadori i Shteteve të Bashkuara në New York, në Kombet e Bashkuara, dhe tentonte në çfarëdo lloj mënyre të komunikonte me ambasadorin atëhershëm shqiptar në OKB dhe e kishte të pamundur. Ju çfarë porosit kishit nga Tirana? Dhe me kë kontaktonit? Se duke qenë ne sulmonim edhe imperializmin, edhe social imperializmin, me kë komunikonin? Që është e vërtetë, diplomatët shqiptar kanë punuar në kushte të vështira, sepse e kishin ndaluar çdo lloj komunikimi me ambasadorët e Bashkimit Sovjetik, të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, me Izraelin, me gjitha këto vende që edhe me Anglinë ndoshta një përshëndetje, po jo kontakte.
ndërsa me vendet revizioniste ne bënim vetëm kontaktet e kortezisë. Shkonim në pritje për festat kombëtare kur na ftonin, por pa bashkëshortët, ashtu vini dhe tek ne, dhe takimet e kortezisë kur merrnim detyrën dhe takimit e lamtomirës kur largoheshim, por pa gratë. Do me thënë, kemi patur një jetë tepër të kufizuar diplomatike, sepse ishin qëndrimet tona dhe duhej qëndruar korrekt ndaj atyre porosive që jepte Ministria e Jashtme. Po përse do tani në optikën e 30 viteve më pas, keni e pyesni veten përse kjo? Qëndrimit ishin qëndrime. Unë thash edhe një herë, qëndrimet përcaktoheshin në Tiranë. Ne merrim porosi dhe duhet t'i zbatonim. Kjo në diplomaci të mos flasish me përfaqësues të vendeve që janë në marrëdhënie armiqësore, nuk ishte vetëm tek ne. Ta supozojmë kur Egjipti bajti qëndrim krejt veçantë në raport me vende tjera arabe, për vizita e Naserit në Kneset. Të gjitha vendet tjera arabe, të gjitha tjera e bojkotuan dhe nuk flisin me ambasadorin e Egjiptit. Me isa ishte lideri i vendeve arabe. Tani, në diplomaci ka disa gjëra të saj natyre, e jepen porosi, sepse diplomati normalisht duhet të jetë reflektues i marrëdhënieve të shtetit tij me përfaqësuesit e shtetit me cilët ketë bashkë ose nuk ketë bashkë. Duhet të them, kjo ishte politika, këto ishin qëndrimet. Ta supozojmë në vitet kur u prishëm me Bashkimin Sovjetik në 61-ën, 2-3 vitet e para ishin diplomatët sovjetikë që nuk na flisnin neve. Edhe po donim ne të bisedonim me ta flisnin me ata nuk flisnin. Më vonë ndryshoi. Ata donin të flisin me neve, po ne nuk flisnin me ta. Duhet të merren porosi nga qendra për gjitha qëndrimet. Po ky qëndrim kështu vis-a-vis kaq kryeneç i diplomacisë dhe i gjithë shtetit shqiptar, si përcillej nga vendet e tjera? Na lini në fatin ton apo tentonin të komunikonin? Kishte raste që tentonin, por edhe ne nuk donim krijonim konflikte, gjërat pakëndshme në pritje, në takime, kur kishte pritje të saj natyre. Nëse unë shikoja ambasadorin sovjetik që afrohej, kur e shikoja shumë larg, unë kaloja bisedoja me një diplomat tjetër, me një ambasador tjetër, i shmangnim problemet nuk krijonim konflikte, nuk krijonim gjëra që krijojnë një situate pakëndshme edhe nga tjerë që të shikonin. Që të vinte ai të zgjasë dorën, ti të mos i jep një dorën, nuk ishte fort e këndshme. Prandaj edhe ne përpiqeshim të ishim korrekt, të mos krijonim probleme, të mos formanim qëndrimin tonë. Doja të pyesja në vetë të parë. Ju është dhënë një mesazh gjatë kohës së qëndrimit në Paris, dohon që ndryshonte atë qëndrim të ngrirë të palëve, ku secila palë ishte në llogoren e vet. Ka pasur ndonjë moment kur ju është afruar dikush perëndimor, homolog perëndimor, që t'ju përcjell një mesazh në gjykimin tuaj të rëndësishëm për Tiranën? Përveç mesazheve që jepte Ministria e Jashtme e Francës, nga tjerët jo. Tjetër gjë pastaj që bisedime midis palëve, u bën bisedimet në Paris për çështjen e arit me Anglinë. Dhe bisedimet bëheshin në ambasadën tonë dhe në ambasadën e Anglisë, por kishte ardhur delegacion nga Shqipëria për këtë punë. Kishin ardhur specialistë nga Shqipëria. Me qenë se për këtë çështje ishte e interesuar edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ishte anglezi që shkonte tek ambasadori amerikan, bisedonte dhe sjellte mesazhet e tija, por jo direkt diplomat shqiptar me diplomat amerikan. Ju keni qenë në kohën kur është negociuar çështja e arit? Isha në atë kohë, u negociu, po nuk pati në zgjidhje. Franca ka qenë për zgjidhje. Ishin probleme teknike, ne kërkonim shumë, ne kërkonim gjithçka. Kërkonim si duket, ne kërkonim, mendonim që ato që kërkonim janë të drejta, të sakta, por pala tjetër i konsideronte absurde. Ja kështu ishin bisedimet, i kanë bërë specialistët bisedimet. Unë vetëm në prezantimin e delegacioneve kam marrë pjesë. Pastaj bisedimet i kanë bërë
ka qenë Ksenofon Kristaf, jo njifni Ksenofonin. Ka qenë Ksenofon... Madje, di dhe që Franca ka luajtur dhe një rol, një politikan shumë i njohur i saj, Pierre Coty ka qenë avokati i Shqipërisë kur është zhvilluar gjyqi, cilin për vërtetës e humbëm. Dhe më pas dokumentat dolën që Bregdeti shqiptar ishte minuar me dijenin e autoriteteve shqiptare. Shqiptarët që negocionin me britanikët në këtë periudhë, e dinin këtë element që u zbulua më pas në 92-shin? Problemet e minimeve, janë problemet historisë marrëdhëniet tona me Anglinë, unë i kam parë ato materiale. I kam parë materiale dhe nga dosja e Ministrisë Jashtme, Foreign Office të Anglisë, edhe dokumentat tona. Këtë çështje e trajton në vëllimin e parë në Verhoxha shumë. Dhe është një problem i historisë që është trajtu, pak a shumë mënyrë korrekte nga pala jonë dhe nga pala e tyre. Por bisedimet e gjyqi i Hagës, me që më përmende Pierre Cotin. Pierre Coty ka qenë një personalitet shumë i madh. Në vitet e 10 u dekuru me medaljen nga pala shqiptare, medaljen e flamurit, diçka medalja nga më të lartë të tonët në të kohë. Nuk isha unë ambasador akoma, por unë ka majtë marrëdhënie shumë të ngushta me djalin e tij, me Jean-Pierre Coty. Dhe bile shpeshherë thonte, baba im ishte mik i Shqipërisë në një kohë kur ishte shumë e vështirë të ishe mik i Shqipërisë. Për fat keq, asnjëherë nuk kishte dëshirë vinte të vizitonte Shqipërinë. Ndoshta një lloj neglizhence e palëve, por asnjëherë nuk arriti të vinte për të vizituar Shqipërinë, megjithëse ishte i biri i Pierre Coty. Ju keni qenë për disa dekada ambasador, keni përfaqësuar Shqipërinë. Një vend i vogël, i varfër vazhdon të jetë sërish, dhe në këto rrethana ngushtësie, keni pasur ndonjë moment kur jeni ndjerë në siklet? Ose kur ka siklet, sigurisht që keni qenë, po kur keni qenë sikleti më i madh? T'jesh përfaqësues si një vendi të vogël, të varfër, një vend me probleme patjetër që është të vështirë ta ndjesh veten krenar. Por që është e vërteta, unë ndoshta ka qenë figurat historike, figurat e mëdha që kanë nxjerrë historia, na kanë bërë shpeshherë të ndjehemi krenar.